Vajza Zezake kërkon në Zotin. Pjesa 4. Kështu, ndajti grysur u gjen përsëri tek pusi ku kishte folur me magjistarin. Aty pa një kasolle me shumë skulptura druri, allçije ose fildishi që i kishin nxjerr për shitje. Përdhe, pran tyre ishte një kryq i madh druri, mbi të cilin ishte shtrirë magjistari me këmbët e kryqëzuara dhe krahët e hapur në anëve. Njeriu që ishte i zoti i kasolles, po gdhënte një statuj të ati prej druri me shpejtësi dhe zotësi të madhe. Për vështronte me vëmendje një zotni arab i pashëm me një sarëk në kokë me një jatagan në gjeshur në myll, i cili rrinte buz pusit dhe po lëmonte me dorë mjekrën e vetë. Pse e bëni këtë punë, miku im? Tha zotni arabi. Ju e dini se kështu thyeni porosinë e dytë që zoti i dha Mojsiut. Sipas kanunit, për këtë shkelje duhet ju goditja për vdekje me jataganin tim, por kam vojtur dhe kam mëkatuar gjithë jetën nga një lëngat shpirtërore që më bën të pazotin të vras, as edhe një kafsh, pa lënë një njeri me gjak ftohtësi. Pse e bëni pra? Ç'të bëj tjetër që të mos vdes nga uria? Tha magjistari. Njerëzia më ka flakur te i dhe vetëm mjet jetese që më ka mbetur është ndenjurit si model për këtë artist shpirt mirë që të paguan gjysmë shilingu në orë për të qëndruar shtrirë gjithë ditën mbi këtë kryq. A i vetë jeton duke shqitur kora të mija në këtë qëndrim që sharak. Njerëzit pandejnë se jam idhulli keqbërës që jap shpirt, sepse populli zotja di për që tjetër, veç tregimeve policore. Kur artisti të bëj shumë nga këto kora dhe unë të vë më njan një numër të mjaftueshëm gjysmë shilingash, do të marr leje dhe të sillem andej e këndej duke u treguar të vërteta morale. Mjafton të më mbaj vesh do të jem për gjithmonë shumë i lumtur edhe më të mbar. Por atyre nuk u mbushet koka të më besojnë pa parë lodrat e mia magjistare që i bëj Kastila për ata. Edhe kur i bëj më hedhin ovulla bakri dhe ndonjëherë Tiki, duke thënë se jam njeri më në kullueshëm dhe se bota s'ka parë kurrë si unë. Megjithatë, ata vazhdojnë të jenë budallënjë, të ligë dhe të egër si gjithmonë. Kjo më bën të besoj nga njëherë se Zoti më ka harruar. Ç'është një tiki? Pyeti arabi tek po rregullonte palat e dollomasë së tij. Një e katërta e shilingut, tha magjistari. E kanë sajuar për njerëzit fodull që e kanë për turp të bie në sy, duke më dhënë ovulla, kurse gjysma e shilingut u duket shumë. Nuk do t'i doja njerëzit që do të silleshin me mua në këtë mënyrë, tha arabi, edhe unë kam një mesazh për të përhapur. Po ta linim popullin tim në punë të ti, ky do të shturej mos më keq do të falej gjithë këtyre korave që ndodhen në këtë kazolle. Po të mos kishte kora, do të faleshin gurëve. Mesazhi im thotë se s'ka tjetër madhështi dhe fuqi shpëtimi veç asaj të Allahut të lavdishëm. Të madh njohet të vetëm. Gjithë sot asë njëri s'ka guxuar t'i bëj korën. Në qoftë se në kush dhe të kryen e një krim të tjil, unë do të haroja se Allahu është më shironjës dhe të mposhtë dobësim time, gjërë në atë shkallë se të mbytja të me duart e mija. Por kush mund të përfitëroj do të madhështin në Allahut në një formë trupore? Asë një shëmbëllëtyr e kalit më të bukur, së mund të paraqes një pamje të bukurisme dhe madhështisë ti. E pra, kur unë u them njerëzve kështu, ata kërkojnë nga unë lodra magjistare. Kur u them se jam një lloj si ata dhe se as Allahu vet nuk mund të shkel ligjet e tij, po të ketë ndonjë gjë që të mendoj se ai mund t'i bëj një gjë të jashtëligjshme, ata largohen duke thënë se unë po bëj çuditëra. Por ata besojnë sepse po të dyshonin, do t'i shqyeja me ata që besojnë. Kështu, duhet të veproni edhe ju miku im. Por mesazhi im thotë që ata nuk duhet të vrasin njëri tjetrin, tha magjistari. Njeriu duhet të veprojë sipas fjalës. Kjo është e drejtë për sa u takon grindjeve të tyre personale, tha arabi. Por ne duhet i vrasim ata që nuk janë të zotë të jetojnë. Ne duhet të pastrojm kopshtin, po aq mirë sa edhe ta ujitim. Kush mund të bëhet gjykatës i zotësisë sonë për të jetuar? E pyeti magjistari. Autoritetet më të larta, guvernatorët e perandorisë dhe përfitorinë të lartë e kanë parë se unë jam i pazoti për të jetuar. Ndoftë kanë të drejtë. Pikërisht, në të njëjtin përfundim arritëm edhe për mua. A tha arabi. Mua më desh të arratisem dhe të fshihem derisa bëra për vete një numër të mjaftueshëm djalmoshas atlet dhe i binda se me të vjetrit e kishin gabim për mua, që e vërteta ishte nga ana ime. Pastaj u ktheva me djalmoshat e rinj atlet dhe pastrova kopshtin. Më pëlqen guximi dhe zgjuarësia juaj praktike, tha magjistari, por janë që unë jam prej ndryshe.
S'kin e shti pëlqeni këtyre cilësive, tha arabi. Unë vetë turpurohem nga një herë për to. Çdo kapedan, komitash i shkretëtirës ka bon nga këto. Unë e çmoj veten për mënjetime jo të zakonshme që më ka bërë mjet të frumzimit hynor. A keni shkruar ndonjë libër? Jo, tha magjistari i brengosur. Makar të kisha shkruar sepse me këto do të kisha fituar, aq para sa të hiqja dorë nga ky krysh i lodhshëm dhe veprën time të shtypur do ta përhapja në katër anët e botës. Por, çe do, që s'jam autor. Unë kam punuar në dëshkrim një lutje të shkurtër me shpresë se aty i kam përfshirë të gjitha gjërat më të domosdoshme. Zoti më frymëzon për të folur dhe jo për të shkruar. Të shkruash është gjë e mirë, tha arabi. Unë jam frymëzuar të shkruaj shumë kapituj me fjalën e Allahut, qoftë i lavdëruar emri i tij. Por ka njerëz në botën e tij të cilët nuk duhet të shpresojnë se Allahu mund të shqetësohet për ta. Fjala e tij nuk thot asgjë për ta. Kështu, kur kam të bëj me këta, nuk më vjen asnjë frymëzim dhe mbështetem vetëm në tridhimet dhe zgjuarsinë time. Por ata unë shkruaj tregime të tmeshme për ditën e gjykimit dhe xhehenemin, ku keqbërësit do të lëmerisen në jetë të jetëve. Këtyre mëngjyrave u vë përballë për shkrimet të këndshme të parajsës për ata që protestojnë vullnetin e Allahut. Një parajsë e tillë i bën për vete, ju e kuptoni, një parajsë kopshtesh, aromash dhe grash të bukura. Dhe nga e dini se cili është vullneti i Allahut? E pyeti magjistari. Mbasi ata janë të pazota dallojnë. Vullneti im vlen një lloj si i tij, tha arabi. Ata mund të kuptojnë vullnetin tim i cili është patjetër dhe vullneti i Allahut në dorën e dytë. Pse pak i përlyer nga pasionet dhe nevojat e mia si njeri i vdekshëm. Sidoqoftë, unë bëj çdo më vi për dore. Përndryshe, nuk t'i drejtoja dot të gjitha ata. Pa këto, do të më braktisnin për kryetarin më të parë që do të premtonte një plaçk më të madhe në këtë botë. Por cili tjetër kryetar mund të shkruaj libra dhe mund të premtoj atyre një përjetësi lumturie pas vdekjes, me të gjithë autoritetin e një mendjeje që mund t'i praroj shpiket e saj me madhështinë e frymëzimit të vërtet. Ju i keni të gjitha cilësitë për t'ju mbritur qëllimit, tha magjistari me mirësjellje dhe pak i sëkëlltisur. Unë jam shqiponja dhe gjarpri, tha arabi. E pra, në rinin time, mbahesha me të madhë pse isha shërbëtori një vejusheje dhe drejtoja dhe vetë saj. Kurse sot, jam shërbëtori për unjëri Allahut dhe drejtoj njerëzit në vënd të ti, sepse te kas kusht tjetër nuk kam gjetur madhështin dhe fuqin, a i më mbron nga satani dhe banda e ti. Qështë madhështia dhe fuqia pa një ndjenjë bukurie dhe pazotësin e mishërimit të kësaj në kora, që koha nuk mund tash përfytyroj? Pyeti gdhënësi i drurit, i cili po punonte dhe mbante vesh në heshtje. S'kam të bi nga Allahu juaj, që ndalon bërjen e korave. Mëso, qeni pa bes, tha arabi, se korat kanë fuqi të bëjnë njerëzit të gjumëzohen dhe të falen atyre edhe kur janë kora kafshësh. Ose marangozësh, ndërhyri magjistari. Ku nkisja dhe vetë, vazhdoj arabi që nuk e vurire fare ndërprerjen, unë baja në ngarkesat e mia idhuj që përfajsonin njerëz të unju në frone me kryes kifteri në supet e tyre me kamqike në duart e tyre. Kristianët që filluan të falen Zotit në formë njeriu, tani i falen atij në formë qengji. Ky është dënimi i dekretuar nga Allahu për mëkatin e mendjemadhësisë së tyre për të shëmbëlluar punën e duarve të tij. Por mos u mundoni kot më kot, arsyetimet i mohoni Allahut ndjenjen e bukurisë. As ky modeli juaj këtu që është bashkëfajtor në mëkatin tuaj, do t'ju kujtoj juve se zambakët e Allahut janë më të bukur se të gjitha rrobat e Solomonit. Por ky paraqitet në të gjithë lavdinë e tij. Allahu i ka bërë qiejt piktura dhe njerëzit statuja, dhe nuk i fshehet ato nga syri ynë tokësor. Ai ju jep leje të bëni rroba të bukura, shalakuajsh, stolira dhe qilima për të rënë në gjunjë përpara tij dhe dritare si shtretër me lule margaritarësh. Prap, ju futni hundët në punën që i takojnë vetëm atij dhe bëni idhuj. Larg qoftë ky mëkat nga popullim në jetë të jetëve. Puh, ja bëri skulptori. Allahu juaj është në paçavure. Ai e di dhe vetë këtë. Unë kam aty brenda në kasolle, në një qoshe të ndarë me perde, disa zotër grek kaq të bukur, sa Allahu juaj me siguri të pëlqiste nga zilia, kur ti krahasonte ato me punët e amatorëve të tij. Mbaje mend nga unë këtë. Allahu më bëri këtë dorë, sepse duart e tij janë tepër të ngafta. Nëse kam e të vërtetë duar. Zoti krijojës është vetë një artist që nuk kënaqet asnjëherë me punën e tij. Por, për hera,
E përmirëson atë deri në kufit e fuqisë të tij, gjithmonë i bindur se sado që të bëj në vend numëro, kur të arrijë atë kufi, prap mbetet diçka për të përmirësuar, pa të cilën piktura nuk ka kuptim. Allahu juaj mund të bëjë një grua, por a mund ta bëjë perëndeshën e dashurisë? Jo, vetëm një artist mund ta bëjë. Shikoni, tha ai, duke u ngritur për të futur në kasollën e vet. A mund ta bëjë Allahu këtë? Dhe nxori nga qoshja ndarë me perde një Venus, mermeri dhe vendosi mbi bango. Gjymtyrët e saj janë të ftohta, tha vajza Zezake, që gjatë gjithë kësaj kohë e kishte mbajtur vesh pa u vënë re. Të lumë goja, bërtiti arabi. Një qirni e gjallë, e humbur, vlen më shumë nga një kryevepër e vdekur. Dhe Allahu del faqebardh kundrejt këtij idhujtari fodull, të cilin unë do ta lija në vend vetëm me një të goditur, po të mos e linit ju në vend me një fjalë. Prap gjallë jam, tha artisti, pa u turbulluar fare. Gjymtyrët asaj vajze, një ditë do të jenë më të ftohta se çdo mermer. Prejeni për gjysmën perëndeshën time. Ajo prap do mbetet mermeri bardh te jetej. Prejeni atë vajzë në dysh me ata galin tuaj dhe do të shikoni çdo të gjeni. Biseda juaj nuk më intereson më, tha arabi. Vajzë, në shtëpinë time ka akoma vend për një grua tjetër. Ti je bukur, lëkura jote është si mëndafshi i zi. Ti je plot jetë. Sa grakini, e pyeti vajza Zezake. Ka shumë kohë që kam hequr dorë së numëruari, u përgjigj arabi. Por ato janë mjaft sa të mbushin mendjen se un jam një burr i stërvitur mirë, që ditë i bëj gratë aq të lumtura sa e lejon Allahu. Un nuk kërkoj lumturinë, kërkoj Zotin, tha vajza Zezake. Akoma nuk e keni gjetur? Tha magjistari. Kam gjetur shumë zotër, tha vajza Zezake. Çdo njëri nga ata kish një tjetër për të më dhuruar dhe ky korbërsi këtu paska një dyqan plot. Por për mua, të gjitha janë gjysmë të vdekur, përveç atyre që janë gjysmë kafsh, si ai në raftin e fundit që po i bie fyllit, dhe që është gjysmë dhi dhe gjysmë njeri. Ai të paktën është krejt natyral sepse edhe vet jam gjysmë dhi dhe gjysmë grua. Megjithse, do të kisha dashur të isha perëndesh. Por edhe ata zotër që janë gjysmë dhi, janë gjysmë burra. Pse nuk janë ndonjëherë gjysmë gra? Po ajo, si të duket? E pyeti korbërsi, duke bërë shenjë nga Venusi. Pse është mbuluar me sargji gjysma e saj e poshtme? I tha vajza Zezake. Ajo s'është as perëndesh, as grua. Ajo ka turp nga gjysma e trupit e saj. Gjysma tjetër e saj është diçka që të bardhët e quajnë zonjë. Ajo i ngjan një zonjë të bukur, të cilën një guvernator i përgjithshëm do të ishte i lumtur ta kishte në krye të shtëpisë së tij. Mirpo, sipas mendjesime, ajo nuk ka ndërgjegje. Kjo gjë e bën jo njerëzore, pa le të përngjashme me Zotin. Nuk më duhet gjë. Fjala do të bëhet mish, jo mermer. Tha magjistari. Ju nuk duhet të ankoheni që këta zotër kanë trupin e burrave. Po të mos merrni perëndi të formë njerëzore, si do të bëni ju që jeni njerëzore? Për të hyrë në lidhje me ta, që të bëhet një nyje midis mbretërisë së Zotit dhe njerëzimit, duhet që ndonjën nga perëndit të kthehet në njeri. Ose ndonjë grua të kthehet në perëndesh, tha vajza Zezake. Kjo do të ishte shumë mirë, sepse Zoti që pranon të jetë njeri e për ul veten, por gruaja që bëhet Zot e lartëson veten. Allahu na ruajt nga të gjitha gratë nga tresare, thirri arabi. Kjo është gruaja më ngatrestare që më kanë zënë syt. Një nga shtiqet e fshehta e Allahut është ti bëj gratë ngatrestare. Kur ato janë të bukura, sa më shumë të mira u ka krijuar atyre për t'i bërë të kënaqura, aq më shumë të pakënaqura janë ato. Kjo këtu është e pakënaqur dhe nga Allahu vet, i cili është gjithë madhështia dhe fuqia. Mirëvash, përderisa Allahu i lavdishëm dhe i madh nuk të kënaqë, cili Zot ose Perëndesh të kënaq? Po. Ka një perëndesh për të cilën kam dëgjuar dhe për të cilën do desha të dija më shumë, tha vajza Zezake. E ka emrin Minas, më duket se ajo ka diçka që asnjë nga perëndit e tjerë nuk mund t'i jap. S'ka perëndesh të tillë, tha korbërsi. S'ka zotëra perëndesha të tjera veç këtyre që bëj unë. Unë kur nuk kam bërë perëndesh me emrin Minas. Ajo patjetër ekziston, tha vajza Zezake. Sepse një zonjush e bardh, e zuri në gojë me nderim të madh dhe tha se Chelsea i gjithësisë ka qenë rrënja e grarisë së saj dhe se ajo është pa trup si një numër.
Ajo ka qenë për para fillimit dhe jo pas ti, si kundër Zoti ka qenë për para krijimit. Nuk është minas seksi, por ajo që duke shumëzuar me veten, bën minas seksin. Diçka e tillë ka qenë fillimi dhe diçka e tillë duhet të jetë vazhdimi, pasi të kthehemi te balta me të cilën jemi gatuar. Që kur kam qenë fëmijë kam menduar për numrat dhe kam vrarë mendjen se si nxori krye numri 1, sepse të gjithë numrat e tjerë si janë veçse njësha që ushtohen njëshave, por sa do mundova nuk gjeta dot ç'ishte njëshi. Por tani, me anën e minas, e di se njëshi është ai që shumëzohet me vetveten dhe jo me një çift të martuar. Kur kemi njëshin, e dini pse s'ka as fillim as fund, sepse mund të numëroni 1, pa dhe pa, e kur të mos arrini fillimin, ose mund të numëroni 1, edhe, e kur të mos arrini fundin. Kështu pra, me anën e numrave, u gjet ka përjetësia. Përjetësia në vetvete dhe prej vetvete s'është gjë. Tha Arabi, ç'është përjetësia për mua, ku nuk më të gjetë e vërtetën e përjetëshme? Vetëm e vërteta e numrave është e përjetëshme, tha vajza dhe zake. Çdo e vërtet tjetër zhduket ose bëhet lajthitje, si ato ëndrat e fëmijë son, por që 1 dhe 1 bëjnë 2, dhe 1 e 10, 11, se luan topi për jetë. Nga kjo e ndjej se numrat kanë një përngjasim me Zotin. S'mund t'i hani dhe t'i pini numrat, tha kurbërsi, as mund të martoheni me to. Zotin e ka dhe ngjyrat e tjera për të ngrënë dhe për të pirë, kurse për të martuar, mund të martohemi me njëri tjetrin, tha vajza Zezake. Fundi, nuk mund t'i vizatoni ato dhe kjo është mjaft për mua, tha kurbërsi. Ne, arabët, mundohemi me këto shenja dhe pushtojmë botën. Shikoni, tha arabi, i cili u përkull dhe vizetoj disa numra në rërë. Misionarja thot se Zoti është një numër magjik sepse është 3 në 1 dhe 1 në 3, tha vajza Zezake. Kjo është e thjeshtë, tha arabi. Mbasi unë jam i biri ti me ti, ati i bive të mi dhe unë vetë, kështu që bëjmë 3 në 1 dhe 1 në 3. Natyra e njeriut është shumëzimi. Allahu vetëm është 1, ai është njësia, ai, si thonë ju, është vetvetja shumëzuar me vetveten. Ai është zemra, qëndron pa trupin, pa të cilin nuk të qëndron të asnjë trup. Ai është numri i yjeve të panumërt, pesha e ajrit të papeshuarshëm, ai. Po flisni si një poet, i tha kurbërsi. Nga kjo ndërprerje, arabit i hipi gjaku në kokë, u qua me rëmbim, në këmbë dhe nëzori jeta ganin nga mylli. Kini guximin të më krahasoni me një tellall të ulët balladash, tha ai. Kjo është një fyerje që mund të lahet vetëm me gjak. Më falni, tha kurbërsi. Nuk kisha qëllim t'ju fyeja. Pse ju vjen turp që krijoni një balad që do të jetonte breza të tërë dhe nuk të përoni të bëni një kufom që mund ta bëjë çdo i marr, të cilin pastaj do të detyrohet ta fshehë thellë në dhe sapo e ka bërë, se përndryshe do ta qepte për vdekje me erën e saj. Është e vërtet, tha arabi, duke futur në myll armën e tij dhe duke ulur poshtë. Një nga të fshehtat e Allahut është pikërisht për hapja e tingujve harmonios të hyjnisë për të pasuruar vargjet e fëlliqura të Satanit. Sidoqoftë, unë isha një njeri i ndershëm që ngisja dhe vetë dhe smerja kur të holla për këngët e mia. Megjithse, duhet ta pranoj separat më pëlqenin. As unë nuk kam qenë shumë i shtruar, tha magjistari. Mua më quanin lupës dhe sarahosh, sepse nuk agjëroja. Kam prishur të shtunat, kam qenë i përzemërt me gratë, të cilat nuk ishin më të mira se sa duhej të ishin. Me mamën time kam qenë i pasjellshëm dhe për njerëzit e tjerë të familjes e s'jam kujtuar fare, sepse shtëpia e vërtetë e njeriu është aty, ku Zoti është ati e ne. Fëmijët e tij dhe jo shtëpia e mërzitshme apo dyqani ku njeriu duhet të dergjet pranë gjirit të sëmës derisa të zvjerdhet nga qumshti i saj. Një burr ka nevojë për shumë gra dhe një shtëpi të madhe që ta humbas mendjen nga këto gjëra të shplara. Tha arabi, ai duhet të shpërndajë dashurinë e tij. Derisa të njohë shumë gra, ai s'mund të di vlerën e asnjërs, sepse vlera është punë krahasimi. Unë nuk e di as pak se ç'ëngjël plak ishte gruaja ime e parë, derisa e parë se shejtank e re ishte gruaja ime e fundit. Po gratuaja? E pyeti vajza Zezake. A duhet edhe ato të njihen me shumë burra në mënyrë që të mësojnë vlerën tuaj? Unë kërkoj mbrojtje nga Allahu kundër kësaj vajze Zezake të Satanit, thirrja arabi me rëmbim.
Mëso të mbyllësh gojën grua, kur burrat flasin për gjëra të mençura. Zoti e ka bërë burrin më përpara se gruan. Mendimet e dyta janë më të mira, tha vajza Zezake. Po të jetë si thoni ju, Zoti duhet ta ketë krijuar gruan mbasi burri nuk ju duk i plot. Me çdo drejt kërkoni për vete 50 gra dhe dënoni secilën prej tyre vetëm me një burr. Sikur ta nisje nga e para jetën time, tha Arabi, do të doja të mbetesha një mur beqar dhe do të ambytja derën grave dhe pyetjeve të tyre. Por me tohu, po të kisha vetëm një grua, të gjitha grave të tjera do t'ju mohoja diçka nga imja. Megjithse shumë prej tyre që din të çmojnë një burr të mirë, do të më donin për vlerën time të vërtetë. Një grua me mend që dëshiron një atë të mirë për fëmijët e saj, do të kërkoj më mirë 1/50 pjesë timen sesa një burr të plot të humbur. Pse ajo të pësoj këtë padrejtësi, kur s'është nevoja për këtë? Si do ta di ajo vlerën tuaj pa njohur 50 burra për t'i krahasuar me ju, duke parë se vlera është një çështje krahasimi, tha vajza Zezake. O Allah, të ty kërkoj mbrojtje që i bëre burra dhe grata ashtu si janë, thirri Arabi me dëshpërim. Që mund të them tjetër veç se fëmija që ka 50 baballar, nuk ka asnjë baba. Çka të bëj deri sa ka një nën? Ja pra, ti vajza Zezake, përveç kësaj, ajo që thoni nuk është e vërtet. Njën nga të 50-et do të jetë i ati. Mëso atëherë, tha Arabi, se ka shumë gra të pacip, të cilët kanë njohur burra pa numër, por këto nuk lindin fëmijë, ndërsa unë që e tërhej që deshtje në dorë çdo grua të lezetshme, mbi të cilën ndryçojnë sytë e mi, kam plot rrezikimtar. Nga kjo duket plotësisht që padrejtësia kundër grave është njën nga të fshetat e Allahut, kundër të cilit është e kotë të ngrejmë krye. Allahu është i madh dhe i lavdishëm. A i ka madhështi dhe pushtet. Drejtësinë e tij se arrin ta kuptojë mendja jonë. Gratë e mia, të cilave s'u mungon asgjë dhe e shikojnë veten shumë, i lindin fëmijët e tyre me dhimbje të atilla që ma toptojnë zemrën. Kur dëgjoj ulurimat e tyre, nga këto dhëmbje, ne burrat kemi shpëtuar. Kjo nuk është e drejtë, por në qoftë se ju nuk keni ilaç tjetër më të mirë për këtë padrejtësi, sesa të lini gratë të bëjnë punët e burrave dhe burrat punët e grave, a mund të më thoni të shtrihem në shtrat dhe të lind fëmijë? Unë mund t'ju përgjigjem se Allahu nuk e lejon këtë. Kjo është kundër natyrës. E di se nuk mund të shkojmë kundër natyrës, tha vajza Zezake. Ju nuk mund të lindni çelimin, por një grua mund të ketë disa burra dhe prap mund të bëj fëmijë, po të keni parasysh se nuk do të ketë më tepër se një burr në të njëjtin kohë. Njën nga padrejtësitë e tjera të Allahut, tha Arabi, është porosia e tij që fjalën e fundit ta thot gjithmonë gruaja. Unë jam Mehmet. Zotë ngjiste, pyeti korbërsi. Sikur 50 gra bashkë të rrethonin një burr dhe secila duhet të thoshte fjalën e fundit. Skëtera në të cilën burri lan tër mëkatet e tij dhe pastaj gjen mbrojtje tek Allahu i Mëshirshëm, tha Arabi me një ndjenjë të thellë. S'kam për ta gjetur Zotin atje ku burrat mbajnë në gojë gratë, tha vajza Zezake, duke u kthyer për t'u larguar. As atje ku gratë mbajnë në gojë burrat, bërtiti korbërsi prapa saj. Ajo lëvizi dorën në shenjë pohimi dhe u nda nga ata. Pas kësaj, nuk e ndodhi asgjë e veçantë derisa arriti tek një vile vogël dhe e bukur me një kopër shumë të hishëm. Aty punonte një zotëni, i kaluar nga mosha dhe i rrudhur, sytë të cilit ishin aq të ndritshëm sa fytyra i dukej sikur ishte tërsy. Hunda e tij ishte çuditshme, saqë fytyra i dukej e tëra si hund dhe goja e tij shprehte aq ligësish e sharake, saqë fytyra i dukej e tërë si gojë. Vajza Zezake, duke impleksur këto të trija që nuk pajtoheshin me njëra tjetrën, u bind që fytyra e tij ishte krejt zjuarsi. "Më falni o dietar," tha ajo. "A mund të flas me ju?" "Çfarë dëshironi?" e pyeti zotnia plak. "Dua t'ju pyes për rrugën që të çonte Zoti," tha ajo. "Dhe me që ju dukeni nga fytyra aq i ditur sa nuk kam parë tjetër, mendova se mund t'ju pyesja." "Hyni brenda," tha ai. "Unë vetë jam menduar shumë për këtë punë dhe më në fund e gjeta se vendi më i mirë për të gjetur Zotin është një kopësht. Ja, filloni të gërmoni aty për ta kërkuar. Nuk është ky mendimi im për të gjetur Zotin," tha vajza Zezake e zhgënjur. "Po vazhdoj rrugën, faleminderit." "Po akoma mendimi juaj nuk ju ka bërë ta gjeni?" "Jo," tha vajza Zezake, duke u ndalur.
S'mund të them po, por as mendimi juaj nuk më pëlqeu. Shumë njerëz që arritën ta gjenin Zotin, nuk e pëlqyen dhe pjesën e jetës që u mbeti e kaluan për të ikur sa më larg këtij. A mendoni se juve do t'ju pëlqente? Asun se di, tha vajza Zezake. Veç, misionarja ka një strofë poezie që thotë se ne, nevojtarët, do t'a duam të lartin me një herë posa t'a shohim. Ai poet ka qenë një budalla. Tha, zot një plak, ne e urejmë zotin, e kryqizojmë, e helmojmë me qikut, e lidhim me pranga në një shtyllë dhe e djegim të gjallë. Gjithë jetës kam djegur rrugën time duke bërë punën e zotit dhe duke i mësuar armiqtë e tij të tallen me veten e tyre. Por, në qoftë se dikush do të më thoshte se Zoti po kalon rrugës, do të futesha në vrimën më të afër të miut dhe nuk do të guxoja të merja frymë derisa të kalonte ai, sepse po të më shikonte ose të më nuhaste, a nuk do të më vinte këmbën përsipër dhe të më bënte petë si do të bëja edhe unë, petë çdo send të vogël helmonjës që do të thyente porosit e mia? Ata njerëz që vrapojnë pas Zotit duke thirrur, ose sikur ta dija se ku mund të gjej, duhet të kenë mendim të lartë për vetveten, gjithsa mendojnë se mund t'i dalin përpara. A ju a ka treguar ndonjëherë misionarja historinë e Jupiterit dhe të Semeles? Jo, tha vajza Zezake. Ç'është kjo histori? Jupiteri është emri i një zoti, tha zotnia Plak. Ju e dini se ai ka shumë emra apo jo? Njeriu i fundit që takova e quajti Allah, tha ajo. Pikërisht, tha zotnia e vjetër. E pra, Jupiteri ra në dashuri me Semelën dhe duke qenë mjaft i arsyeshëm, i shfaqej dhe i silleja saj tamam sikur të ishte një njeri. Mirpo, Semela mendonte se ishte mjaft e fisme që të dashuronte një zot me tërmadhështinë e tij të perëndishme. Kështu, kërkoi me këmbgulje që t'i paraqitej e saj me të shkëlqimin e hyrnisë së tij. Ç'ngjau kur e bëri këtë? Pyeti vajza Zezake. Ngjau ajo që Semela duhet të kishte kuptuar se do të ngjante, po të kishte pak mend. Tha, zotnia i shkuar, ajo të kur krejt dhe kërciti si një pleshtë në zjarë. Prandaj, kini mendjen, mos u bëni e marë si Semela. Zotin e keni në lorë të uaj dhe aty e keni pasu gjithmonë, por nga përdedhimi i ti që lorë nuk shfaqet para jush, sepse njohja plot e ti dhe t'ju merë të mend fare. Bërë një kopsht të vogël për vete, punojeni, mbileni, pastrojeni, krasiteni dhe kënaquni. Po ju shiu bryllin kur s'punoni mirë kopshtin dhe po ju bekoj kur e punoni si duhet. Dhe nuk do të kemi kur në njëherë në gjendje të durojmë shfaqjen e ti të plot? Pyeti vajza Zezake. Nuk e besoj, tha filozofi Plak, sepse në kur nuk do të jemi të Zotit të durojmë praninë e ti, pa plotësuar të gjitha qëllimet e ti dhe pa u bërë edhe vetë perëndi, por derisa qëllimet e tij janë të pasosura, kurse jeta jonë është e shkurtër, kur shqyrë Zotit, nuk do të jemi në gjendje të arrijmë qëllimet e tij. Aq më mirë për ne, po të arrinim këtë, nuk do të hynim më në punë. Ky do të ishte fundi ynë, sepse zorë që a i të në mbande gjallë vetëm nga kënaqësia për të në vështruar ne, insektet e shëmtuar dhe ditë shkurtër si që jemi. Prandaj, hyni brenda, dhe më jepni një dorë për të punuar këtë kopsht për lavdin e ti. Të tjerat, do bunit mirë t'ja linit në dora ti. Kështu, ajo e la që mange në saj. Hyri brenda dhe punoj kopshtin bashkë me Plakun. Ko pas kohe, vinim brenda njerës të tjerë dhe ndihmonin. Në fillim, kjo gjë e bëri vajzën xhelose, por e urrente këtë lloj ndjenje dhe shpejt u mësua me të ardhurit dhe të ikurit e tyre. Një ditë, takoi një irlandez me frok të kuqe duke punuar kopshtin prapa shtëpisë, ku ata rrisnin zarzavate dhe perime të tjera për kuzhinën. "Kush të futi brenda?" pyeti ajo. "Pa shiko, hyra vet," tha irlandezi. "Pse mos të hyja?" "Kopshti është pronë e zotnisë Plak," tha vajza Zezake. "Unë jam socialist," tha irlandezi, "dhe nuk e pranoj që kopshtet të jenë pronë njërit apo e tjetrit. A i Plaku e hëngri qahirin dhe puna e ti ka marrë fund. A i ka nevoj që dikush t'i nëzirë patatet, sepse që nga koha që a i mësoj të nëzirë patate, shumë gjërat të tjera ka ndalë për to. Atëherë, ju nuk pas keni ardhë këtu për të kërkuar Zotin?" e pyeti vajza Zezake. "Të vej në djallë kërkimi," u përgjigjë irlandezi. "Me siguri,
Zoti mund të më kërkoj, po të ketë nevoj për mua. Unë mendoj se nuk është ashtu si kur se paraqitet. Ai s'është bërë si duhet dhe akoma s'është përfunduar. Ne kemi diçka brenda dhe jashtë nesh që na shtyn tek ai. Kjo është e sigurt, dhe gjëja tjetër vetme, e sigurt, është se ajo diçka bën shumë gabime, duke munduar të arrijë atë. Ne duhet të gjejmë rrugën më të mirë për të arritur tek ai, sepse ka një mori njerëzish të tjerë që nuk mendojnë për gjë tjetër veç se për barkun e tyre. Dhe, pasi përshtyu duart, vazhdoi të gërmoj. Si vajzës e Zake, ashtu edhe plaku e kuptuan se irlandezi ishte një njeri i pagdhendur, ashtu si ishte me të vërtet. Por, me që ishte i dobishëm dhe nuk donte të largohej, ata u munduan me çdo mënyrë t'i mësonin sjellje të mira dhe t'i përmirësonin mënyrën e të folurit. Veç, asgjë nuk mund ta binte se Zoti të ishte shumë solid dhe i mirë nga një qëllim i përjetshëm që nuk është plotësuar ende, ose që nuk do të plotësohet kurrë. Në qoftë se, plotësimin nuk do ta bëjë të lehtë dhe plot shpresë socializmi. Pasi e shtruan irlandezin me sjellje të mira dhe pastërti, ata u mësuan si me të, ashtu edhe me shakat e tij të frikshme. Një ditë, plaku i tha vajzës: "Nuk është e drejtë që një grua e re dhe e bukur si ju mos të ketë një burrë dhe fëmijë. Unë jam shumë i motuar për ju. Kështu, martohuni më mirë me irlandezin." Meqense ajo ishte e lidhur shumë me plakun, u inatos jashtëzakonisht në fillim nga dëshira e tij për të martuar ajo me një tjetër. Kjo e bëri të kaloj një natë të tërpagjum, duke thurur plane si ta ishte qafe nga i vend irlandezin me çomangen e saj. Ajo s'mund ta merrte me mend që plaku kishte lindur 60 vjet përpara saj, dhe sipas ligjit të natyrës, do të vdiste e do ta linte fillë të vetme. Por plaku, dha e mori kaq shumë me këto arsye time sa më në fund ajo u bind, pastaj shkuan të dy bashk në kopshtin e perimeve dhe i than irlandezit se ajo donte të martohej me të. Me një ngërdeshje për çmimi, ai ngriti lopatën dhe zuri të drejtohej nga dera e kopshtit. Por vajza e Zake e kishte bërë me mend, e kishte mbyllur me kohë, kështu që para se ai të kacavjerrej sipër derës, ata e mbërthyen dhe e mbajtën shtrënguar. "Unë të martohem me një grua zezake pagane?" tha ai si me rënkim, duke harruar krejt përmirësimin e tij të folurit gjatë kohëve të fundit. "Lërmëni të largohemi. Lërmëni, ju lutem. Nuk dua të martohem me asnjë." Por vajza zezake e shtrëngoi si darhekuri, por dhe duke e përkëdhelur but. Kurse zotnia i shkuar i tha se po të ikte, mund të binte në kthetrat e ndonjë gruaje të çuditshme që s'çante kokën për të kërkuar Zotin dhe që mund të kishte një lëkurë të zgjurosur si hiri në vend të lëkurës së zezë të ndritshme si mëndavsh, me të cilën ai ishte mësuar. Më në fund, pas një gjysmore, jep e merr për ta bindur dhe pas një gote vere nga ajo më e mira e Burgonjës, ai tha: "Mirë pra, s'kam gajle po të martohem." Kështu u martuan, dhe vajza e Zezake u kujdes më së miri për irlandezin dhe fëmijët që kishin një ngjyrë kafeje të ëmbël dhe u dha me tërë zemër pas tyre. Duke u marrë me fëmijët, me kopshtin dhe duke antruar rrobat e të shoqit, të cilin s'arriti ta bindte që të rrinte lakuriq, kishte kaq punë sa tani më asnjëherë si bënte më me mend të kërkonte Zotin. Por, kishte çaste, veçanërisht kur thante pas banjos foshnjën e saj më të vogël, shumë të urtë dhe të qetë që i shkonte mendja në kërkimet e para. Vetëm se tani e kishte parë vetë se sa që sharake ishte për një vajzë pa familjen e vetë si ajo të merrte rrugët për t'i bërë Zotit një vizitë, duke kujtuar veten qendër të gjithësisë dhe sipas mësimeve të misionares, duke përfituar Zotin si një qenie që nuk kishte punë tjetër veç se të vështronte çfarë bënte ajo dhe të shqetësohej për shpëtimin e saj. Nga një herë, duke luajtur me foshnjën e saj, e pyeste: "Ta zëm se do të kishe takuar Zotin në shtëpi. Çdo të bëja, po të më hidhte fjalën se po qëndroja shumë dhe se kishte punë të tjera për të kryer?" Kjo ishte një pyetje që foshnja s'mund t'i përgjigje i dot. A i dinte vetëm të kukurisej dhe përpishej t'i kapte duart. Mirë po, kur fëmijet u rritën dhe s'kishin më nevojën e saj, kur mardhënit me irlandezin u bën një zakon i pavedishëm për të, si kur a i të ishte pjesë e saj, a ju mbeti e ngeshme në vetmin e vetë dhe u këthue prap në ato probleme. Vetë shtani, mëndja i regjur prej përvojës së jetës
e kishte çuar mjaft larg nga ajo kohë, kur mund të ndjente kënaqësi, duke shëmbur për dhe idhujt me çomange. Fund.